Ja të kemi. Na të prendësh. Do të përcjellin tragedin. Arrivederci. Arrivederci settimana, arrivederci. Nino ka qenë rasti i fundi që tretuam që një nën praktis fëmijën e saj. Thot nuk e maj dot se kam nga martesa 2-3 fëmijë me burrën e dytë e nuk maj dot fëmijën tim. Akoma nuk kuptojmë kujdesin e munguar, i cili për mendimin tonë është sot do të minimalja që mund të ndodhi, po. Sot do t'ju tregojmë rastin e një nëne që ka praktisur 2 fëmijët e saj. Të mikur, 6 dhe 4 vjeç. Po. Edhe ka ikur është martuar diku tjetër. Edhe të trashëgohesh, mirë ke bërë që e martuar. Po fëmijët si i ke lënë? Gjykata vendosi që fëmijët i mbaj babai. Po. Ka një 4 muaj që nuk zbardhet vendimi i gjykatës. Ndërkohë kohën gjyqërit. Po. Ndërkohë një komshi atje tha, e pyet një riatrin, "Ora si un kam 6 vjet që nuk më zbardhur." Mirë, mos u ankosi, je mirë, mos fol. Kam 6 vjet që nuk më zbardhur vendimi i gjykatës. 6 vjet. Ndërkohë që ju kujtoj që këta fëmijë kanë nevojë për përkraje. Pra, fëmijët duhet të jenë totalisht në mbi babain që të kërkojë ekonomike. 6 vjet priti ai. Po nuk më shqetëson kjo mua, se kjo nesër do bëhet ai muhabet, po të hënë domethënë se sot jemi e premte, po ajo nëna që braktisi fëmijët. I braktis. Ëh? Mirë më i braktisi nëna, po tani i braktis edhe shteti edhe gjykata e gjitha gjërat. Okej. Okay. Qëndroni. Bardhje vendimi.